Dëshmorët nuk vdesin kur, sa është treqin kaleria, dal ka daler pavarësia, sa ka vujtur Shqipëria, ne përburgje o tret rinia, sa janë zhdukur, sa ka tosur, të dhunuar e të plagosur, sa janë djegje, sa janë bëhi, të ketë Kosova pavarësi. Pavarësi në fitun, por shumë shtrejt e pagu, edhe gzim dhe piklim, ko Kosova bendim. Jemi gzuar në shqiptar, për me bone dit e bard, se armiku s'ko gjumë në sy, vendit ton për me jam su, më sy. Ta pestojmë për mos të harrojmë, ta ndëshmore t'i kujtojmë, që dhon jetën për këtit, që me shekë ku i kemi prit. Bol, bol një shqit vjetë, murën plak e bëm garet, por o pria vjen e shkon, se të cilë jam betet. Sot Shqipja me dy prera, fluturon e qilë i spret, pavarësin e këzovë shqipërit. Ta festojmë, sonte, sot këtit, nimi vjetë,